Ne jetojmë në një vend në të cilin po ti thuash dikujt, po, unë e shoh veten që do shkoj këtu, ti je një ambicioz budallaq që s'duhet ta thuash. Lëre mos e thuaj. Por në qoftë se ti bëhesh bashkë me një grup njerëzish dhe dëgjon që të gjithë shajnë, të gjithë jemi mirë. Por pastaj kur na pyesin si jeni, e me çka? Ja, shumë, përgjithshëm. Të gjithë kanë frikë thonë jam mirë. E dini pse kanë frikë thonë jam mirë? Se përgjithsisht, kur thuhet jam mirë, syt e të njëjtës turm ziliqare vjen te ty dhe të marrin gjithë energjinë e mirë e të qenurit mirë. Dhe kemi mësuar që të gjithë masterizimin e mrekullueshëm të thënërit çka ashtu shtym.